Nëse mund të flasim pak për mitet, se dim që ka shumë mite urologjike. Cilat kishe pas qef me i demansku? Unë gjatë doktorat, përgatitur për doktoratur, edhe më interesonte për historiati i litiazës, i formimit gurve, si e kanë trajtu në kohënat e lashta, sepse literaturë shkruan qysh 4500 vite para erës sonë, edhe në kohën e Hipokratit, domethënë janë marrë me trajtimin e gurve. E një ndër to paraqitet edhe magjia. Me magji kanë tentuar mi shëru, ose në kohën e sotit për shembull shkojnë pinë lëndje ndryshme me gaz, kum dëgju për një farë gazi, prodhohet, u buroj atje në fushkrujt i kun. Më thonë, mjekësia nuk jep, mjekësia moderne. E këto ne në shekullin 21 edhe këto mite normal që duhet të luftojmë edhe se nuk shërohet guri me gas, ose me magji, me të fryme, me ato këtë djenë. Prandaj, jo rastisht e përmenda ma herët, ky popull është shumë i mirë, është tu eduku, nivelli intelektual është tu rrit, edhe sa të lexojmë, sa të dim, aq do të jemi ma profesional edhe do të kërkojmë ndihmë ma shumë te mjeku. E jo të janë shkalojmë se ndajt se s'është asgjë kjo, s'është asgjë kjo, ose mora shembullin të gjakderdhët në urinë, kemi plot pacienta të cilët e kanë anashkalu një kohë gjatë, aq se më kalon. Thonë vedia qytetare duhet më rritë. Për shëndetësi, për me pas një shëndet më të plotë.